A mund të jetë njëri prej kandidatëve për kryetar? Jo, nuk është, ja, nuk është. Nuk është, nuk ka pretendime për kryetar. Po foni si, si shumë njerëj afër ditë pretendin sa gllom që thotë ju, ashtu. A di popullor që sa gllom. Vite e kam shok 30 vite, rehatoni gjithë ato kandidat pretendent se nuk ka grupi jon kasnjë pretendent për kryetar partije në kongres.